Një grupi specializantëve kanë protestuar sot para Ministrisë së Shëndetësisë duke kërkuar pagesat e orëve shtesë. Ata kanë kërkuar takim me ministrin Rifat Latifi, mirëpo ky I fundit nuk I ka pritur me arsyetimin se nuk ka kohë. Specializantët paralajmëruan protestat e tjera nëse kërkesat e tyre nuk realizohen. Fatkeqësisht ministri nuk pat kohë më na taku, tha që ka takime të caktuara me disa ambasadorë, u takuam në korridor me një nga këshilltarët e tij. Na u tha që kam na prit në një takim javën tjetër dhe kanë më na lajmëru që kanë na taku sa më herët. Deri për momentin nuk kemi ndonjë zgjidhje tjetër përveç që deri të paralajmërojmë edhe protestat e rradhës javën e ardhshme, nëse nuk takohemi edhe nëse nuk ofrojnë zgjidhje. Sipas këshilltarit, ministri është duke u angazhuar fuqishëm për me zgjidh problemin ton, mirë po ne nuk mundemi me hundal derisa ky problem të zgjidhet në letër. Kështu që për momentin duhet me prit deri javën tjetër me caktu takimin edhe mandej me ju njoftu. Nëse nuk kemi një njoftim nga ministri, atëherë ne do ta organizojmë përsëri protestën e rradhës dhe do të tentojmë që ndoshta duhet të bëjmë diçka edhe më tepër se këto protesta, për shkak se tash është hera e tretë që po bëjmë protestë dhe s'po kemi rezultat.